Gjuha e biznesit. Përgjithsisht, nuk e di keni vënë re apo jo, po këto biznesmenet kanë një komportim ndryshe, kanë një sjellje ndryshe. Pronarët e biznesit apo drejtuesit e biznesit janë njerëz të cilët janë njerëz inteligjent. Biznesi është për njerëz inteligjent. Duke marrë statistikat për shembull që në 5 vite tikuta 90%, 96% bizneseve falimentojnë. Edhe vetëm 1% i shumë e vogël, 1%, 4%, 5% mbijetojnë. Në 5 vite, gjithë tjerët falimentojnë. Unë kam një konsiderash të jashtëzakonshme për pronarët të cilët kanë kaluar mbi 5 vjet biznes. Janë pronarë që janë vërtet inteligent, edhe janë vërtet pronarë të cilët keqat mësosh edhe i merë model për sukses. I merë si model suksesi. Cila është gjuha e biznesit? Këto pronarët e suksesshëm, këto biznesmenat e fortë, çfarë gjuhë përdorin? Gjuha e biznesit është ka vetëm 3 fjalë. 3 dhe vetëm 3 fjalë. Dhe është çuditshëm? Po, është vërtet. Ka vetëm 3 fjalë. Në qoftë se ti nuk përdor vetëm këto 3 fjalë, nuk e ke kuptuar gjuhën e biznesit. Mbase ke kuptuar shumë gjëra, po vetëm gjuhën e biznesit jo. Ose më saktë, mund ta kesh kuptuar, po nuk po e përdor gjuhën e biznesit. Atëherë, tre fjalët që gjuha e biznesit ka është e para. Numër. Biznesi është lojë numrash. Nuk mund të flasim dot me biznes duke folur me gjendje emocionale, nuk mund të flasim dot për biznes duke folur me fjalë të bukura, nuk mund të flasim dot për no. Biznesi është numër. Më jep një numër. Numër shitjesh, numër fitimi, numër kurio kosta, shpenzime, marsh fitimi e tjerë. Ka ca numrat e vet. Dhe gjuha e biznesit është e mbështetur mbi këto, unë kam quajtur tre kolonat, tre shtyllat kryesore që çdo biznes ka. Numër. Çdo gjë është numër. Atëherë, cili numër ne do masim, cili numër ne do përmirësojmë, cili numër neve do përmirësojmë apo do ta heqim fare, nuk na duhet. E dyta, koha. Cila është koha? Ti mund të më thosh më shumë mirë, unë fitova 1 milion euro. Oh, sa mirë, super fare. Po për sa kohë? Për 5 vjet. Për 5, ok. Pra 200 euro në vit. E, po më po, tamam. Ma dje që më kujtohet ai Andoni, është një miku im nga Maqedonia. Edhe Andoni, në tha, e mirë, tha, unë tha, fitohet dhe tha, 1 milion euro. Ok, bravo, tha, shurime, për sa ko? E, këse është problemi, tha, se, shof këtë shokun tim, tha, unë merem, tha, me këshu fabrikë mobilje, tavolina. E, dhe, po, është industri e fortë, është industri avionës, e, dhe fitohet 1 milion euro. Ok, tha, shumë bravo. Ky shoku im, tha, ky merë është me gjera shumë banale, me printime, këshu revista, jo revista, këshu printime, fotokopje, me fotokopje. Po, dhe këj bënte, pra unë 1 milion euro i bëra për 5 vjetë, që mi bite 200 euro në vitë. Kurse këj shohuim, bënte nga 300, nga 400, nga 500 euro, gjdo vitë, vetëm atë printimin e keqë. Me atë printimin, me këtë lloj biznesi, që është biznesi i vogël, biznesi që ndarkesh. Edhe ose me printim ose me restorant. Po çën si ka? Nuk mos u merr me llojin e biznesit, se nuk dua që të bësh krahasimin. Ej, shiko, këtu te ky lloj biznesi te ndërtimi fitohet 5 milion euro ose këtu te ky çdo biznes është i ndryshëm dhe nuk ka të bëj shumë me industrinë që ti je, por cili je ti personi. Se Zara, që është kompani botrore, përse për këtë tekstileve, është e gjerat lira, po është një ndër më të pasurit. Që nuk duat të them të industria tekstileve apo industria dhe kësaj. Por duat marrë vetëm rastin e kohës, si elementi dytë i gjuhës e biznesit. Ky, duke qenë me gjerat vogla, me fotokopje, me gjera, prodhon të shumë më tepër cash, fitim, se sa ky tjetëri me biznes avionës të rëndë, dhe cila ishte një si amace, ishte koha. Pra neve mund të krasim fitimin, ose mund të shofim fitimin e biznesit, por përsa kohë e do atë fitim. Shumica e bizneseve që unë bashkëpunoj, pyetja parë është sa do të fitosh, edhe pyetja dytë është sa kohë do të ta realizosh këtë fitim. Okej? Okay? Dhe gjuha e tretë
është roadmap. Roadmap është një term teknik që është kjo rruga ose ura e arritjes. Nga këtu ku jemi edhe ku do të shkojmë. Për shembull, jemi në temje, xhiron 100.000 euro, duhet të shkojmë në 1 milion euro. Kjo është roadmap. Atëherë neve caktojmë një koordinata se ku jemi, ku duam të shkojmë dhe pastaj diskutojmë për mënyrën se si qyse, cila strategji do ndiqet, cila veprim do bëhet, cila teknik do bëhet. E rëndësishme këtu është për të diskutuar që gjua biznesit tre numra, tre fjalë, vetëm tre fjalë. Numër, ko, roadmap. Nëse ty të pëlqejnë sfidat, edhe nëse ty të pëlqejnë ajo kurioziteti, nëse je kurioz ta dish, apo të pëlqejnë challenge, sfidat e tua, atëherë unë të sfidoj edhe të shkruaj në numrin në WhatsApp, që është më poshtë, edhe diskutojmë një problemin e biznesit tënd, dhe pastaj mund të shohim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë. Mund të bësh trajnim me mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seancë në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot, cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqejnë sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp dhe neve bashkë do lëmë një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.